Do e me të pytë, thotë, qëfar të bëj kur burri thotë, je budalit, dhe më thonë budalashe, dhe e smut psikikisht, pra e smur psikikisht. Dhe familjes vetë thotë që jam e smut, e smur dhe e qmendur, edhe pse nuk jam. E rëndësishme ti mos t'jesh o motra ime, mos e vrit meni që thotë burri. Burri në tatë Allahu zoft, qërë me po, sprovë motra ime, që qërë me po. Ti tani je përpara dy zgjedhjeve, o do të durosh e mos më prish shtëpinë e familjen, edhe më e kalu me të qeshme, se njerëzit e kuptojnë kush është i çmend për jush. Ose ti thosh burrit, stop, unë nuk duroj këtë lloj ofendimi dhe këtë lloj ignorimi përpara njerëzve. Nëse ti vazhdon, unë do të ikën shtëpitime. O bëj këtë dytën, o duro dhe rrika e para. Për mendimin tim, po të pyesësh, mu rrika e para, hajrësha. Ka Zot lart.